edhe komunikimi virtual vendimi i gjykatës së posaçme. Edhe komunikimi virtual është ndaluar, pra do ndërpresin internetin në shtëpi, zotit Berisha? Këtë nuk besoj se mund të bëhet nga ana e prokurorisë, por zoti Berisha, zoti Gjokutaj, pra avokati zotit Berisha, deklaroi që ky kërkim dhe ky pranim, pra kërkimi nga ana e SPAK dhe pranimi nga ana e gjykatës që t'i ndalohet zotit Berisha të komunikojë me persona të tjerë është nonsens sipas tij, sepse ajo çfarë ndodh është që zoti Berisha ka një funksion politik. Megjithatë, është vetë personi nën hetim i cili do duhet ta zbatojë këtë urdhërim të gjykatës, nëse ai e thyen këtë urdhërim, mbeten për të parë qëndrimet apo lëvizjet që do të ndërmarrë prokuroria e posaçme.